një mesaj jo diplomatik nga miku për miku. Se tash, jemi dy opinione. Njëmi si të me neutralizu, një pjesë tjetër që... Nuk ka ven për neutralizim. Jemi me dy ekstreme, fatkesirë. Andaj tash roba pyjnë si ishë pjestari që zinjë civile. Zoti Vidan... Si një shumirë, thome sa. Dhe gjëmë, unë kam thonë parolin e SBA-ve, nuk i dija në kishë njofë në shtetënjeve. Për posë Shqipënisë. Ska diskutim. Nuk e di për posë Shqipënisë a në kështë njohë. Ska diskutim. Do më do po them. Të gjitha njohjet dhe subjektivitetin, fuqizimin e subjektivitetin të në dërgëmdarë, e kemi marë vetëm e Sheba. Njohjen e fundit e kemi marë në shtëpinë e Bardhë për Izraelit. Njohjen e fundit. Pse s'kemi asë një njohje që ka tërë vjetë? Pse s'kemi asë një atërsim në organizatën të në dërgëmdarë? Se këse Sheba aja s'me nëndimon. Sheba aja është ka na jep shuplaka diplomatike dhe vrejtje diplomatike të vazhdueshme, duke thonë, nuk bën kështu. Ne kemi një qeveri e cila ka zgjedhë rrugë tjetër të konfrontimit me ta. Dhe normalisht, tani kemi një kryeminist i cili sorollatët rrugëve të Evropës dhe në Amerikë kur shkon dikun, që nuk e pret asnjë burshtetas në takime bilaterale. Dhe kjo për Kosovën si një vend i vogël është tragjike. Kjo është tragjike për vendet e mëdha, si Franca, Gjermania, vendet po për Kosovën, e cila është ky standard i difisht. Dritan nga miston ndërkombëtar edhe nga Evropa. Nëse flasëm paralelen mes veprimeve të Serbisë dhe të Kosovës, nëse flasëm për shtetin e vetëm Ballkanit, cili nuk ka asnjë mas ndaj Rusisë, nëse flasëm për shtetin e fundit të vetëm nashta në Ballkan, në një vatër të rrezikut të luftrave, i cili provokon çdo herë luftra, deklarata dhe stanka se arpin në Lvovica, e ndjetë u kryen edhe financon grupe kriminale për invazion rana në shtetit tjetër. Nësi mosën paralel, pa doshme amnistu, pytje e më është lizitimi, pa doshme amnistu asë qeverina së doa, pështë rrisi pytje, konzërës që është kredibin. Nëse matëm në valë. Normalisht që nuk gudzoj dhe nuk pretendoj që të kemë botëkuptime dheri aty sa të shkoj e timsoj Sheba dhe tjerë se shfar duhet bëjnë me Serbin, por mos arro që lufta në Ukrajin dhe lufta në Gaza dhe konfliktet potenciale, ka ndru fokusin, nuk jemi ne fokusi kryesor, dhe tash normalisht ata janë të interesun që të ketë stabilitet, rikonfigurim, interesash, forcës, e kështu me radhë. Për Kosovën, nuk është rëndësishme shumë se çfarë qasje ka Amerika me Serbinë, është shumë rëndësishme çfarë qasje kemi na me Amerikën dhe Amerika me neve. Po, dëgjom, raportin e kjo standardës, jo, nuk jemi ne në situatë për të gjyku standardet. Ne do të shikojmë... Që se nuk i shikojmë standard, ne jemi pale barabartë. Jo, ne jemi pale barabartë, për ne kemi qenë pale privilegjume në raportin me Shqipërinë. Ne kemi pas ekskluzivitet në Balkan në raportin me Shqipërinë. Kosova, Shqiptarët, për sidomos Kosova, ka qenë adresa kryesore në është qëto vendet balkanike për Shqipërinë. Atër, për sotë? Sot kemi si, sot është Kosova në raport me Shqipërinë. Sot ne jemi të izoluar, nuk kemi raport bilateral diplomatik të fuqishëm që fare kemi pas, përdorë gjungë edhe më tash për ambasada amerikane, e kemi refuzu një marveshje të arritur në shtëpinë e Bardhë, dhe Serbia po e zbaton. Serbia nënshkruan marveshje mbi 1 miliard euro të energjisë, Serbia nënshkruan marveshje me miliarda euro për litiumin me Gjermaninë dhe BE-n, Serbia nënshkruan marveshje me Francën dhe këto vene që ne dikur i kemi pas aleate kryesore nënshkruan për blerjen e avionëve, Kosova 467 ditë sanksione. Dhe kjo, aski drejt me full për standarde, ti e fajtori, ti e keqja e këti veni. Nëse ti, kjo arë në situatë, vetëm vendosi dy paralele, qëfar për ndodhë raporti, për dëgjëmni, Amerika, NATO-ja, vendet perëndimore, janë të interesuar që Serbinë të demokratizojnë, janë të interesuar që Serbinë të shohin si partner, janë të interesuara që ta përfshinë në partneritetet të ndryshme me NATO-n, partneritet për paqe, pse jo nesër edhe në NATO, si antore. Apo kujtoni, apo mendojnë ju që ka qenë e letë për Serbinë, që të pranohet marveshja Washingtonit, ku thuaj që të ketë marveshje për energjinë, e marveshje për energjinë... Demokratizimi Serbisë duhet me shku në fa në kurizin e një shtetit cilën e ka kriju... Jo, absolutisht jo. A të shtrot pyetja, kriju kjo shtetë për me demokratizu... Absolutisht jo. Ne duhet pa me interesat tonë shtetënore. Asni, shive, na nuk kemi pas, zoti Vidan, me integritetin territorial të Kosovës, Kosovës ka pas problem asnjëherë. Ne kemi pas problem si ta shtrim rendin demokratik në pjesë veriore të Kosovës. Dhe atje kemi pas prezencë të jashtë zakonshme ushtarake të NATO-s. Problem të integritetit, suverenitetit të vendit, nuk e kemi pas. Kufit nga ka rujt NATO-ja, vazhdojnë me nga i rujt edhe sëtë. Ne kemi pas problem si ti qasemi për brendë. Dhe na është dashë ndim aleatëve,
me gjetë mënyra se si me integrua ta, në polici, drejtësi, krejt, këto. Sot, kemi hapa, pata, dhe unë jam i bindun që hapat pata, kanë më nasilë situatën zerë. Mos harron, vitin e ashëm ka mundësi që më na kthy. Kryqëzimi i Kosovës në raport me na kthy. Në zonën e ministrit të kemi marrëveshje kur është bën zyrën në vale. Si cili është si e vlerëson situatën së të kurt Kosova sot në aspekt cili është cilla është pozita së Kosovës me faktorin ndërkombëtar? Pozita e Kosovës sot me faktorin ndërkombëtar është më e keqe sa vitet 90-ta. A është eroni paralele till driton? Unë mendoj që është sakt, eron, shumë eron, po është sakt. Fatkeqësisht është sakt. Është sakt. Presidenti Ibrahim Rugova ka udhëheq një lidhje demokratike të Kosovës dhe një provincë, as krahin nuk në quenin tjertë, provincë në quenin. Ka pas dyrë të hapuna, ka taku Zhak Shirakin, ka taku, ka shku në shpitë bardë, ka shku, nuk ka pas derë gati që nuk ka pas të hapën. Kosova me gjithë to misione diplomatike, me gjithë to paratë shpenzume, duke pagu edhe ka 7500 euro njerës kotë skoti, me diplomaci kinëse funksionale, jemi të izoluar,